Etin e ndërmarrje me deputatët të mesme. Ali, besoj që janë lodh qytetarët e gjithë. Më shumë se me ju nuk janë lodh. Nëse nuk janë lodh me tren, a biden ku kanë lodh me aeroport? A u lodhen me tren, që ja prut qytetarëve trenin e Shkupës? Sondazhet e përositura sponsorizunia, empajt. Shkurt replikën për një pyetje se e patë. Sondazhet e aeroportit Gjakovës, apo me të përositura, a the Ali? A the? Po, po, përositura. E njëta kompani, në shkurt, po të këti viti, i ka bo sondazhet edhe për ju kër ju ka qitë 50%. Edhe keni thonë, është kompani shumë kredibile. E njëta kompani, tash, ti thu, është e përositne. E përositne, pra ju është. A da, di pëse është e përositne? Sërë paska si në përositne, të regoj. Mjafta, kalim të këzëtri goshë. Të regoj pëse është i përositne. Për po këtin që në dy ditë para publikimit sondazhit, na i kemi ditë vlerat, e përqinje sondazhit. Zotë Tamashiko, i kuptojnë rezultatet për 17-tur. Zotë Rigoshi, fjalla për ju, lutem. Atër, LDK-ja, si që fashtë edhe në fillim, si vjetë kandidon me një kandidat më të vërtetë, shumë serios, profesionalist, ka një përvoj edhe ne nasinojmë këto. Fillimisht, për më zhvillu një qytet, duhet me qenë i artun plani zhvillimor, edhe hartat zonale. Do të ti nuk mundesh sot me deklaru kur gjo, me përmtu gjithshka nëse nuk e ki një plan zhvillimor të komunis. Synimi jo në kryesor është kë. Për mi jo vazhdu prioritetet